Një mbretërve, kapitulli 14. Në ato kohë Abijau, biri i Roboamit u sëmur. Jeroboami tha bashkëshortes së vet: "Çohu, të lutem, dërro petkat që të mos dihet se e gruaja e Roboamit dhe shko në Shilo. Ati është profeti Aija, që ka parashikuar se unë do të bësha mbreti këtij populli. Merr me vete 10 buk, disa kulesh dhe njërën me mjarë dhe shko tek Aija. Aija do të thotë se çka për të ndodhur me fëmijën." Gruaja i Roboamit veproi në këtë mënyrë. U ngrit, shkoi në Shilo dhe arriti në shtëpinë e Ajahut. Ajahu nuk shikonte dot sepse syti qenë errur nga pleqëria. Zoti kishte thënë Abijahut: "Ja, gruaja i Roboamit është duke ardhur për të këshilluar me ty për të birin që është i sëmur. Ti do t'i thuash kështu e kështu. Kur do të hyj, ai do të shtihet se është një grua tjetër." Sapo Ajahu dëgjoi zhurmën në hapave të saj kur po hynte nga porta, ai tha: "Hyr, o bashkëshorte i Roboamit, pse bën siguri një person tjetër? Unë duhet të të jap lajme të këqija. Shko dhe i thuaj Roboamit: kështu flet Zoti, Perëndia e Izraelit. Unë të kam ngritur nga gjiri i popullit dhe të kam bërë princ të popullit tim të Izraelit. E rrëmbeva mbretërinë nga duart e shtëpisë së Davidit dhe ta dhash ty, por ti nuk e qenë si shëbëtori im Davidi që ka respektuar urdhërimet e mia dhe më ka ndjekur me gjithë zemër, duke bërë ato që ishin të drejta në sytë e mi. Ti ke vepruar më keq nga të gjithë ata që qenë para teje, sepse ke arritur të sajosh perëndit të tjera dhe shëmbëlltyra me derdhje për të provokuar zemërimin tim, dhe më ke hedhur prapa krave. Prandaj, ja, unë do ta dërgoj fatkeqësinë mbi shtëpinë e Roboamit dhe do të shfaros nga shtëpia e tij çdo mashkull në Izrael, qoftë skllav apo i lirë, dhe do ta fshij plotësisht shtëpinë e Roboamit, ashtu si fshihen plera derisa të zhduken tërësisht. Ata të shtëpisë e Roboamit që do të vdesin në qytet do të janë qend, dhe ata që do të vdesin në përara do të janë shpendët e qellit, sepse kështu ka folur Zoti. Prandaj çohu dhe shko në shtëpinë tënde." Sa të ishte në qytet, fëmia ka për të vdekur. Tër Izraeli do ta vajtoj dhe do ta varros. Ai do të jetë i vetmi nga shtëpia e Roboamit që do të varroset, sepse është i vetmi nga shtëpia e Roboamit tek i cili u gjet diçka e mirë, dhe që i pëlqen Zotit, Perëndisë të Izraelit. Zoti do të vendos mbi Izraelin mbretin e tij, që po atë ditë do të shfaros shtëpinë e Roboamit. Ç'po them kështu? Kjo po ndodh që tani. Zoti do të shfryn mbi Izraelin si mbi kallamishtet e ujit. Do ta shrënjos Izraelin nga kjo tokë e mirë që u kishte dhënë etërve të tij. Do të shkosh ata matan lumit, sepse kanë bërë asherimet e tyre, duke shkaktuar zemërimin e Zotit. Ai do ta braktisë Izraelin për shkak të mëkateve të Roboamit, sepse ai ka kryer mëkate dhe ka bërë që të mëkatoj edhe Izraeli. Pasaj gruaja e Roboamit u ngri dhe u nis. Arriti në Tirca. Me të arritur në pragun e shtëpisë, fëmia i vdiq. E varrosën dhe tër Izraeli e qau, sipas fjalës që Zoti kishte thënë me anë të profetit Aija, shërbëtorit të tij. Bëmat e tjera të Roboamit, si luftoi dhe si mbretëroi, janë shkruar në librin e kronikave të mbretërve të Izraelit. Kozjatja mbretërisë e Roboamit që 22 vjet. Pastaj atë zuri gjumin bashkë me etrit e tij dhe në vend të tij mbretëroi i biri, Nadabi. Roboami, biri Salomonit, mbretëroi në Jud. Ai ishte 41 vjeç kur u bë mbret dhe mbretëroi 17 vjet në Jeruzalem, në qytetin që Zoti kishte zgjedhur nga tërë fiset e Izraelit për t'i vënë emrin e tij. Emri quaj Nama, ishte amonite. Ata të Judës bën atë që është e keqe në sytë e Zotit, dhe me mëkatet që bën shkaktuan xhelozinë e Zotit më tepër nga që kishin bërë etrit e tyre. Edhe ata ndërtuan vendet të larta, shtylla dhe asherime në të gjitha kodrat e larta dhe poshtë çdo druri të gjelbër. Përveç kësaj, kishte në vend njerëz që jepeshin pas kurvërisë së shenjtë. Ata merreshin me të gjitha gjërat e neveritshme të kombeve që Zoti kishte dërbuar për para bijve të Izraelit. Në vitin e 5 të mbretit Roboam, mbreti i Egjiptit Sishak doli kundër Jeruzalemit dhe mori me vete thesaret e shtëpisë së Zotit dhe thesaret e pallatit mbretëror. Mori me vete çdo gjë, duke përfshirë shytat e arta që Salomoni kishte bërë. Në vend të tyre mbreti Roboam dha urdhër të bëheshin shyta prej bronzi dhe u adërzoi komandanteve të rojeve që ruanin hyrjen e pallatit mbretëror. Sa herë që mbreti hynte në shtëpinë e Zotit, rojet i çonin në sallën e rojeve. Pjesa tjetër e bëmave të Roboamit dhe të gjitha ato që ai bëri, a nuk janë të shkruara vallë në kronikat e mbretërve të Judës?
u bën një luftë e pandërprerë midis Roboamit dhe Jeroboamit. Pasaj Roboamin e zuri gjumi metrit e tij dhe u varros me ta në qytetin e Davidit. Ema quhej Naamah, ishte amonite. Në vend të tij mbretëroi i biri, Abiami.